Shuma që Komisioni Pavarur për Minjera dhe Minerale inkasoi nga januari e deri në shtator, kap një vlerë prej më shumë se 21.2 milion eurosh. KPMM planifikon që deri në fund të vitit të gjeneroj 29.5 milion euro në total. Renta minerare që paguajnë kompanitë të licensuara në Kosovë është burimi kryesori të hyrave për regulatorin e sektorit minerar. Prej kësaj pagese, KPMM inkasoi rreth 20.5 milion euro për 9 muaj. ATV ka siguruar qasje në raportet vjetore, jo publike për vitet 2022 dhe 2023, derisa ka vërejtur se të hyrat e gjeneruara nga renta minerare kanë trend të rënjes. Në vitin 2022, regulatorin kasoi afro 29.9 milion euro pikërisht nga pagesat e rentës. Në vitin pasues, KPMM fitoi më shumë se 26.7 milion euro prej kësaj kategorie. Prej fundit të vitit 2022 e deri në maj të këtij viti, KPMM e pati të pamundur shqyrtimin e aplikimeve të kompanive për licencë me që nuk ishte board aktiv. Daud Fazlia është në pritje të shqyrtimit të aplikimit për licencë për kompaninë e tij që nga marsi vitit 2022. Në baza vjetore, ai pagoi 150.000 euro për rentë minerare. Por rentë minerare që na paguën 150.000 euro në vetë rentë. Lësë profjetu edhe të vëshuja ta një është e trefi shumë. Po morin dhe levat sërbis, do për thonë që është kosta gjëfishi, sa ta do të përpodisive. Burime brenda KPMM-së si thanë ATV se edhe me zgjedhjen e bordit të ri të përbër nga tre antarë, qindra aplikacione kanë mbetur pa ushqyrtuar. Sipas ligjit për minjera dhe minerale, kompanive nuk ju lejohet operimi pa licencë dhe rrjedhimisht kur nuk ka eksploatim, nuk ka pagesë për rentë minerare. Ndërkaq, ndërmarrja Trepça, sipas raportit të KPMM-s, nuk paguan fare për rentë minerare dhe vazhdon të trajtohet me prioritet për t'u pajisur me licencë.